Biletat për udhëtime në vendlinje me të dashur janë gjithmonë më të shtrenjta në veçanti në kohën e festave të fundvitit. Ndërkohë që këtë vit me 28 dhjetor, siç e dini, do të mbahen edhe zgjedhjet parlamentare në Kosovë, që do të thotë se interesimi është edhe më i madh për udhëtime. Unë këto ditë kam biseduar me krerët e kompanisë Reisebüro Prishtina dhe kemi arritur një marrëveshje për një zbritje të çmimeve për të gjitha rezervimet që bëni me këtë agjenci. Pra, të gjithë ju që doni të udhëtoni, shkoni në faqen e internetit në Reisebüro Prishtina, në këtë linkun që po shihni këtu poshtë, www.flyrbp.com, ose merrni në telefonat e kësaj kompanie dhe përdorni kodin Bakricani, pra emrin dhe mbiemrin tim ngjitur së bashku, dhe do të keni një zbritje prej 15 euro për çdo biletë. Di që ndoshta nuk është tepër, por çdo zbritje me siguri që është e mirëseardhur, e kjo vlen për të gjitha rezervimet. Linkun dhe numrat e telefonit unë do t'i publikoj edhe këtu mbi video ose edhe në komente, ndërsa Reisebüro Prishtina ofron pa pagesë edhe shumë shërbime të tjera, si për shembull për zgjedhje e ulsës, pastaj check-in, një bagazh dore prej 6 kg, si dhe një bagazh të regjistruar deri në 20 kg. Biletat mund t'i merrni pra në faqen e internetit ose mund të merrni thjesht në telefon, ndërsa sa i përket destinacioneve, Reisebüro Prishtina mbulon pothuajse të gjitha destinacionet e rëndësishme, si në Gjermani, pastaj në Zvicër, Austri dhe në shumë vende të tjera. Por listën e plot të destinacioneve mund ta gjeni pra këtu mbi video ose edhe në komente, sepse unë do të publikoj të gjitha destinacionet, pra edhe njëherë të gjithë ju që jeni të interesuar për bileta për vendlindje, merrni në Reisebüro Prishtina, përdorni kodin me emrin dhe mbiemrin tim Bakricani dhe do të përfitoni një zbritje për çdo biletë. Ndërsa unë ju uroj rrugë të mbar kudo që shkoni dhe kurdo që udhëtoni.